Se shikoni, ne jemi këtu të gjithë bashkë, po i porosisim dhe po i njoftojmë të gjithë qytetarët që lëvizin, kryesisht ata që vinë me mjetet transportit masiv, që të vetë karantinohen, pra të qëndrojnë në shtëpit e tyre për afatin që Ministria e Shëndetësisë tashmë e ka bërë me dije dhe e dinë që të gjithë. Do thoni ju, në qofë se këta qytetarë nuk vetë karantinohen dhe dalin, konstatohen nga shërbimet e policisë, në bashkëpunim po prapë me shërbimet e shëndetësisë, ne do vendosim gjobë. Ju bëjmë e dije se gjoba është goxha e lartë, ka vlerë. Të gjithë shtetas janë identifikuar, kemi marrë, kemi regjistruar në formularët tanë dhe e dim tashmë se kush janë me numër pasaporte ose ID card, numërin e udhëtimit që kanë bërë dhe i kemi njoftuar po prapë dhe në për autobuza me që kanë udhëtuar për në Shqipëri që të kryen me rreptësi rregullat dhe vetëm kështu bashkarisht do ta përballojmë këtë dhe nuk është ndonjë hata shumë e madhe. Por asnjë tolerim ndaj kujtdo që do shkel rregullin. Si do procedohet me këto autobus? Autobuset do shoqërohen nga policia e Shkodrës, ndërmjet shërbimeve të qarkullimit deri në kufi me Lezhën, Lezha pastaj qarku Lezhës do të marrë dhe të shoqërohet deri në destinacionin përfundimtar që është Tirana. Do të karantinohen? Do të vetë karantinohen. Dhe sa persona janë që mojnë aktualisht? Aktualisht kemi 3 autobus, duke di sa është numri i saktë deri tani. 2 autobus dhe 1 fugon. Dhe janë dhe disa mjetet vogla cilat edhe këto kanë destinacionin Tiranë, Fierë, Vlorë, etj. Edhe këtyre automjeteve të vogla i merret pasaportë? Po, edhe këtyre kemi marrë gjithë vetë dhënët. Po i të tjerë autobus të tjerë mrin apo ngrohen? Deri tani në njoftimin ton nuk kemi në njoftim që do vi, pra s'kemi informacion për mjetet tjera të transportit masiv. Edhe diçka të fundit, me që sot Malizi ka njoftuar zyrtarisht ndërhyrjen e komunikimeve në rrugë kokësore me Italinë, çfarë do të bëj pala shqiptare, në qënë se janë pika kufitare të përbashkëta, pra do të kthehen pas shtetasi që raportojnë destinacionin Italinë? Kjo është një pyetje cili do i përgjigjet drejtori kufirit. Do të kthehen dhe në kufi ne po bashkëpunojmë me palën Malazete dhe të gjithë autobuzat dhe shtetasit që kanë destinacion Italinë, ato do të pengohen. Nuk do të ketë më asnjë çarkullim nga Italia. Për Italinë, pala Malazete ka vendosur dhe shtetasit kinez, shtetasit italian, shtetasit e Koreas jugut, shtetasit spanjol dhe shtetasit kinez nuk do të lejojnë për të kaluar në teritorin e Malit të Zi. Ky është njoftimi i palës Malazete.